të nderuar ndjekës të Shkëndija Channel, jemi në transmitim të drejt për drejt nga stadiumi i qytetit në Tetov, ku dhe të ndjekim përbaljen kampionalin dërmjet klubit të futbolit Renova dhe klubit të futbolit Shkëndija. Është kjo ndeshje cila zhvillohet në kuadrë të gjirës të 13 të ligës së parë futbolistike të Macedonisë Veriut. Ndërsa për ekipin e Renovës do të luajnë në Porto me numër 12 Hadis Veli, sido që të jetë janë tanët të cilët e fillin topin të parët nga qendra. Kur jemi të formacioni i Shkëndijës, në duhet të themi se janë një topi gjatë tani për Dashmire Lezin, kombinon me Sindrit Guri në gjiron e kaluar. Janë një mundësi e mirë për Zia Mergjani, tani në zonë Zia Mergjani kombinon atje me Sindrit Gurin dhe a ka këtu penalti? Po, penalti për Shkëndijën. Të ufut Zia Mergjani në zonë, gjeti për mrekulli atje Sindrit Gurin, i cili unë në momentin kur duhet që të kaloj. Dhe Guri dhe shtilla, përsëri topit e Guri dhe ka gabuar Guri. E gjenë në qendër Dorijevin, Dorijev avanson për para, Dorijev futet në zonë, qka do të bëjt tani, ato do harkoj, po në drejtim të Gurit, atje një tolovi brenda zonës dhe Sindrit Guri ka shënuar. Gol për Shkëndijën, 1-0, ka tundur jetën e Renovës Sindrit Guri. Është të treguar më i shkathët brenda zonës së vogël të Renovës dhe zhbllokohet rezultati. Shlojtari jonë, Elezi përsëri vjet në top nga Renova, Sindrit Guri kombinon me Dorijevin, Dorijev, top i shkon mbi transferzale. Zyrtare për faqen zyrtare të klubit tonë. Dhe Dashmir Elezi tani futet në zonë, Dashmir Elezi kombinon me Dorijevin, në anën e majt kroson Dorijev për toke me Shala. A do futet në zonë, e këthen topin brapa të Jesse Joe për piqen nga distanca, mirë po një top i ullur për tokë dhe goditje nga këndi për Shkëndija. Tani Mergjani ati ka kombinuar me Shalën, përsëri topi të këmët e Mergjani, të kroson Mergjani, janë krivak me kokë, mirë po topi shkon jashtë. Tani shëfit i brenda zonës sonë, mirë po ka blokuar atje për mrekulli me gjitë Neziri. 11 metrësh, mirë po nuk akordoja asgjë refer. Dhe janë një mundësi mirë për Adenis Shalën, Adenis Shala. Pason dherit e Jesse Joe, mirë po drejte në duart e portjerit Veli. Tani goditje e lirë për lojtarët e Renovës, kush është atje pranë topit. Goditje e lirë në drejtim të Zahovit, mirë po topi ka shkuar shumë pranë shtyllës. Dhe ja një mundësi tani që të harkojmë brenda zonës Renovës. Harkim në zonë Guri dhe topi në duart e Adis Veli, pak i pasigurt ka qenë Veli. Florent Ramadani për Jesse John brenda zonës, kemi mundësi tani Dorijev, qka do të bëj Dorijev? Godet mirë po topi, shkon shumë pranë shtilë. Jesse Dorijev ka mundësi për skundër zbriqës, skuadrën e gjë për blikurje, të njësë Shalën brenda zonës, Shala, Guri dhe ka intervenuar atje një lojtari Renovin, intervenoj ati lojtari Ilijevski. Dhe miq të Shkëndija Channel, këtu përfundon pjesa e parë ndeshjes Shkëndija Renova 1-0 nga minuta 23, jemi në përsi me golin e Sindrit Guri. Jesse John niset për para, kërkon ndë një lojtar për të kombinuar, Elezi ga distanca, Elezi mirë po Hadis Veli mbron, Mergjani përsëri do të harkoj në zonë, në shtyllën e ditë Dorijev, mirë po intervenon Serafimov, sani Elezi. Borja Kordoba niset, gjua nga distanca dhe topi ka shkuar pranë shtyllës e Zahovit. Tani Selmani futet në zonën tonë, godet në drejtim të portës dhe atë goditje të Selmanit e blokoj me gjitë Neziri. Je ka qenë Sindrit Guri që ka pastruar me kokë, edhe një krosim tjetër, Zahov grushton për mrekulli. Pastaj dorheqe dha dhe treneri Makedonia Gjorqe Petrovit, Aleksandar Tanevski. Ja një topi mirë tani për Florent Ramadani, për piqe të befasoj Hadis Velin, mirë po topi shkon jashtë fushë pranë shtilës dhe përfundon në rivënje fundore. Ramadani, Joe, për me gjitë Nezirin, për mrekulli një top, jo, është Zia Mergjani, mirë po, Zia Mergjani nuk ka arritur. Ijevski do të huthë topi në fushë nga rivënja ansore, topi brenda zonës son, Argjend Gafuri, 0-1, Tik Veshborec, 2-1.
Dhe Florent Ramadani për mrekulli kalon një lojtar të Renovës, futet në zonë Florent Ramadani, kalon edhe një lojtar tjetër, godet mirë po topi. Zahov, Zahov në thellësi për Hebajn me kokë, Hebaj për Ramadani, Ramadani godet mirë po. Goditja ka qenë jo e mirë dhe janë edhe ato në priqe të përfundimit të ndeshjes dhe këtu përfundon ndeshja Renova Shkëndija 0-1. Një fitore mjaft e vlefshme për Shkëndijën që ka një vlerë shumë të madhe sepse jemi rikthyer te fitoret me golin e Sindrit Gurit në minutën 23 të kaluam në epërsi dhe përfundon ndeshja me këtë fitoren minimale të Shkëndijës me rezultatin 1-0.